Më parë, zotëri Abdigjiku në takim me kryeministrin Kurti, i dorëzoi një dokument ku tha se duhet të qëndroj këtyre vijave në procesin e dialogut. Në procesin e dialogut, Kosova duhet të hyjë për njohje. Po, për çfarë njohje? Për njohje të Kosovës në kufijtë aktual, pa cenuar rendin kushtetues të Kosovës. Sepse ne kemi, jemi shtetë sovran dhe i pamvarur tash e 13 vjetë, kemi mbi 100 njohje, është e vërtet që Serbia s'na ka njohër, sepse Serbis po shiet janë dashën më shumë se 20 vjetë dhe duket se ende nuk është e gatshme ta njohë dhe ta pranojë realitetin. Ende jetojnë në do iluzionet dhe në një mënyrë duket se, ose atyre duket se u është paguar kjo zhagitje, kjo jetë në iluzionet për të këthyre diçka, sepse si jam zbesoj që janë ashtë naiv për të mështë, për dorë pjallë tjetër më të rëndë, që të besojnë se mund të akthejnë Kosovën. Si do që tjetë, në këto 10 vjetë të dialogut, ka pasur edhe për parime, ka shkuar tepër nga dalë dhe kjo mënyrë e punës, kjo dialog në mënyrë si që ka shkuar dheri tash, nuk ka efekte kjo punë që djetë. Tani duhet vetëm diskutuar për mbyllje të ti, nuk ka apsirë të diskutuat për temat të tjera. Për elementet të marveshjes për njohje reciproke dhe përfundim të këti procesi. Ne, as kush në emër të Kosovës, as qeveria aktuale, as kryeministri Kurti dhe në konsultim dhe bashkëpunim me presidentin Osmani dhe natyrisht në konsultim me gjitha forcat politike, nuk banë dhe nuk guzon të hyjë në dialog që do të adopsoj Kosovën. Sovranitetin e saj, regullimin kushtetues të Kosovës, e as më pak t'i prej kufit. Pse e them të, sidomos për kufit, nuk është histori shumë e mos me para 3 vjetësh, kemi pasur atë eksperimentin me idinë për prekjit kufive që e ka pas bërë të vetën Thaçi, dhe ky qoj në një loj që regullim edhe të këti procesit të dialogut, për pojnë edhe tonin, jo vetëm tonin, sepse u dukë se kjo ide u pëlqen të sërbe, u dukë se po gjinde njërës edhe në qarqe evropiane, ma di edhe ma largë që do të përqafonin. Ajo ka qenë ideja rezikshme dhe unë jam shumë i Ajo ide më shumë u hodhë poshtë, pasi si pas ju shumër me protagonizëm nga Thaçi, apo vërtet ishte e keqe? Ishte e keqe. Po të pjës një qytetarët, nuk është se ndështë të gjithë mendojnë se ishte e keqe? Nuk ka gjithë se si në asë një vend të gjithë qytetarët nuk mendojnë njësoj dhe shqyqyrë që së mendojnë, po jam i bindur dhe me qëfar do hullumtimi që të bërë do të ashini se shumica dërmuese qytetarën, ndërsa në rastin e Kosovës, ta dinë në vitin 2018, është e vërtet që si nga dalë, kundërshtimi i kësa ideje erdi, po thuen nga të gjithë, dhe mbeti, thasit dhe ndonjë protagonist politik marginal që e përkast. Kundërshti të ardhën fillimisht nga politika, e polarizuar si gjithë një dhe pasta ju kriju huti se që apëndodhë gjithë në gjithat proces. Nëse me jo, është pak jo modeste të thëmë, po njën nga njerëzit e parë, nërse s'kam pasur ndo një pozitë lartë politike që ka kundërshtuar të ide publikisht dhe në rëfë dërkëmtar kam qenë unë vetë sepse kam kundërshtuar me shkrimë në gazetet dhe Financial Times dhe Gjetiu këtë ide dhe kam bërë mirë pas taj jo përshkakun tim, natyresht po u kryua klima që ta kundërshton në partit politike ma dje publikisht ta kundërshton të dhe PDK-ja është në atë ko në opozit ishin në LDK dhe VV, edhe VV-ja ka kundërshtuar këtë ideja tërë, dhe ka bërë mirë. Kishte bërë keqë më herët kryeministri Haradina, që i kishte lënë të gjitha punët e politikës i ashme në dorë të Thaçit, e kuptoj këtë punë pak si vonë. Po, qëfar trashëgimia e kini lënë ju të këti procesi? E përmendët Thaçin për atë idejnë e kufive, por dhe LDK-ja ka u theqë një kohë, kini u theqë edhe bashkë me PDK-n. Janë 10 marveshje të nënshkruara në Bruxelles, që natyresht janë obligim për Kosovën një forma për tjetër. Kemi asociacionin që kërkohet me ngulm nga pala sërbe edhe në informatën e publikuar nga takimi që patën Lista Serbe me Palmerin ishte aty që është ja asociacionit që ishte theksuar nga ta tek përfasuesi Amerikanë. Qëfar të rëshëgimi e kini lënë Kurti që tani t'ja kërkoni maksimumin nga ky proces që Kosova të mos preket në asë një aspekt? Ne kemi lënë të këtë rëshëgimi që kemi lënë dhe kemi thënë se asociacionit mund të bëhet pa fuqi ekzekutive. Në atë ko, kundërshtimet fuqishme, kundër asociacionit në qëpar dë forme ka në ardhën nga vetëvendosi. Ka ko që s'po dëgjojmë asë një fjallë nga vetëvendosi e rrëth asociacionit. Kjo është vetëm njëra nga pikat
janë nga politikat në të cilat deri tashti po duket se qeveria aktuale e drejtuar nga Kurti po bën këto kthesat 180 shkallëshe. Nëse kemi dëgjuar ende se mund ta pranoj vendosja asociacionin që ka qenë edhe një nga kauzat e saj politike kundërshtuese. Po ata kanë bërë dhe po bëjnë gjëra që kanë thënë se s'do t'i bënin, kanë folur shumë kohë. Ju kujtohet në ato bite, gati në një dekadë, vetë vendosja bëj gjithë morë se dinte çka është mirë e çka është keqë, komenton të gjithë gjë, dinte për gjithë marveshje, kore mori drejtimin e qeverisë, po delë se s'dinë cilat janë marveshje, nuk di, nuk ka informacion. Êshtë pak që sharake kjo. Në më thonë, kur ishin në opozit, thonin se dinin dhe su pëlqenin. Tash që kanë dokumentet, e din deri ku ka ardhur puna, po nuk po ja dalin të imbajnë fjalet, po më duket mua dhe po ta shihni programin e qeverisë